Një aksident i rënd ka ndodhur mbrëmjen e së hënës në qendër të Fjersheganit. Një motocikletë e drejtuar nga një 65 vjeçar është përplasur me një mjet Benz në sensin e lëvizjes drejt Beratit. Drejtuesi i motocikletës është dëmtuar nga përplasja e fortë dhe është nisur me urgjencë nga ambulanca në spitalin e Lushnjës, ku sipas bluzave të bardha, gjendja e tij është jashtë rrezikut për jetën. Menjëherë në vendngjarje kanë shkuar efektivët e qarkullimit rrugor, të cilët fillimisht kanë disiplinuar trafikun në aksin rrugor kombëtar Lindje Berat e Anasjelltës, ndërsa grupi hetimor ka kryer veprimet e nevojshme për dokumentimin e plotë të aksidentit. Sipas të dhënave paraprake, dyshohet se shkaki i aksidentit ka qenë dalja e mjetit Benz nga një rrugë dytësore për në rrugën kryesore, dhe kjo ka shkaktuar aksidentin. Për fat të mirë, drejtuesi i motocikletës kishte të vendosur kaskën mbrojtëse, e cila dyshohet se ka luajtur një rol kyç në shpëtimin e jetës së tij nga përplasja e fortë.